Kështu që kjo është vërtetu më pas. A mund të ketë marrëveshje me LDK-n? Pa e pasur jo, postin e presidentit. Shikom, unë thash nuk do të negociohet për gjitha. Negociohet për gjitha. Kështu që pozita presidentit ne mendojmë në këtë rast që duhet të jetë një figurë unifikuese, bipartizane, cila do ta respektoj frymën e popullit për një kandidat që është konsensual, dhe tani mos së më pyetni për emrat përveçëm, se kush do të jetë presidenti i Republikës Kosovës, sepse kjo nuk është... Nuk e deni asnjë në fakt. Moment. Jo, nuk e deni asnjë. Është çështje negociatave dhe unë besoj që opinioni do ta marrë shumë shpejt. Kështu që ideja është që në këtë fazë ne jemi jashtëzakonisht optimist që një mundësi do të mrrihet. Pastaj a do të ketë deputet, ndoshta edhe nga PDK-ja, KJ-ja dhe ndonjë tjetër i cili mund të jap spari qëndrimin e tyre në sallë. Unë nuk mendoj që ne edhe nëse emrim një marrëveshje me LDK-n, edhe për emrin konkret, që këto dy parti do ta lirojnë sallën atë ditë. Ndoshta edhe e lirojnë. Kërkoni pra reflektim. Jo, nëse e lirojnë sallën, atëherë ata përfundimisht tregojnë që ata janë njerëz të cilët nuk duan që Kosova të ketë institucione, sepse ata zgjedhjen nuk kanë mujt me fitu, as nuk kanë me mujt me fitu, sa herë që të mbahen, kështu që s'di çka votojnë. Por edhe vendosur se kur ka qenë në opozitë s'ka votuar president. Mos t'i kthemi ato historive, të cilat zakonisht media të rikthejnë, po kontekstet dallojnë. Shiko se politika është instrument i gjallë, dallon. Është edhe arti së mundshme. Formulohet. Patjetër, është premisa e parë, formula e parë, cilët e shpjegojnë edhe Aristoteli, edhe Platoni, edhe etrit, ndoshta të shkencës politike, shumë autorë të tjerë, është arti së mundshme. Kështu që në këtë kuptim, negociatat prodhojnë edhe... A vlen kjo edhe për LDK-n, me Vjosa Osmani që ka garuar në zgjedhje për presidente, kandidate për presidente? Mund të ketë dakordim për Vjosa Osmanin apo jo? Shikoj, kemi bërë të qartë disa herë tash çështjen e zonjës Osmani. Ne kemi thënë që lëvizja vetëvendosje nuk preferon që zonja Osmani të jetë presidente e radhës, dhe ne duam që një emër tjetër konsensual që mund të jetë i afërt me vlerat cilat i mishrojnë dy partitë politike, dhe sidomos lëvizja vetëvendosje, cila është partia me numrin më të madh të ulëseve në kuvend, mund të jetë presidenti i ardhshëm. Kështu që në këtë rast do të rezervohem, sepse nuk ka një dakordancë për emrin e saj edhe brenda grupit parlamentar. Po, nëse mund të ketë një dakordim të tillë, nesër, ju do të kishit votë për Vjosa Osmanin? Unë personalisht? Po. Unë e kam bërë të ditur disa herë dhe këtu në studie tjera. Shikoj, nëse ka një common sense brenda grupit parlamentar, sigurisht që nuk mund bëhem dele azez dhe dalë kundër, por me sa di unë edhe e lexoj situatën, brenda grupit parlamentar nuk ka pajtueshmëri për kandidaturën e saj. Domethënë janë shumë deputet të cilët kanë thënë tashmë publikisht që nuk e pëlqejnë zonjën Osmani për të qenë presidente. S'ka gjasa, pra Vjosa Osmani, se mund bëhet... Gjasat janë relativisht modeste në këtë moment.